që në tapë. Mirë mëngjes! Mirë mëngjes të dashur shqiptar, mirë se erdhët. Në këtë 3 janar jemi një ditë e enjte, gëzuar edhe njerë 2019-ën me çtyp dojë e bardha e zemër e kush nuk e ka të bardhë. Sigurisht që nuk i them. Sigurisht që nuk i them. Gëzuar fare. Në një transmitim të drejtë për drejtë jemi live, ja për këta vërtetuar këtë. Bëj au. Bëj pak au. Gjemi ja si me regjistrim dhe sot për leqa thojnë. Ha më thuaj, ta një bëj pak au. Dhe se të rëmbet do njëjnë ta marrë në telefon. Jo, jo, dëgjoj një sekund. Jemi në transmitim të drejtë për drejtë. Se më ka blokuar Larka këtë veshin edhe nuk dëgjoj fare. Aman, lutem se. Dhe më thëmë, fjalla që ju doj, më duk shtyp doj. Këtë e vërtetojmë letësisht, tek qajmë halet 5.000 lek ora, ku në 069-600-709, ju do t'jeni të pranishëm e mesajet që i dërgoni zogës, i cili është një djal i papar në qarjen e halit. Mirë, se po shikoj Arianin gëzuar, Arianin e ti. Arian gëzuar, mi se erë. Klaudia Lëngi, nuk e di nëse ka për toka. Pritë, ishala janë zuar. Edhe, ishala s'keni nga trotur, ne? Orimi, qa ke se e ke marrë me shumë gjymë të marrë? Zimin e kam gjithë me qef. E themun, jo kur do ti. A, shë do. Nga ka ardhë Rimi është një operator i vjetër i orës e unë kam punuar me Rimin është djalë fantastik. Unë e kam gjanë. Gjithës e një vitë mbarë të gjithëve. Mami, aji është gaforja, është një gaforës jeti se emën. Luani jeti? Luani. Nuk shkoj fare me Luani. O, bo, bo. Po, shaka. Oke. O, si ke emërin? Edi. Edi, mandi zemra ime, jemi Marianin edhe me Rimin, na mungon të gjithi gjeta, mungon Qiljeta, mungon Geri. Mirë, faleminderit shumë regjis që është në këtë 3 janar, ku ndoshta njerëzit janë pushim dhe i kanë dhënë një off truri deri ditën e diel, por regjia është aty me ne. Faleminderit edhe Klaudias, Zogës, që do të lidhemi në këto momente. Ju urojmë një vit sincerisht, si që ju ado zemrat të gjithë shqiptarve, faleminderit për mbështetjen tuaj, faleminderit për mesazhet edhe në Instagram, Diana Shabani, apo Besmir Metani, edhe Hermes Nika. Besi, unë e di që ti e ke festuar jashtë Shqipëria. Jo, e di që unë si kam këtë përgjigje asë kujtë, ti kërkojnë të jesë publikisë, ti pësa. Më që është kjo mëndi matë si ko? Nuk është mëndi matë si. S'ke pas ko? Po në Facebook ishin shumë, me thëmë vërtetë. Facebook to, shumurime, në fund, Diana. Në përgjësia kam shkruajtur, i kam të përgjësia gjitha të ujë që më kam shkrujt me emër, bi emër. Kurse pjesës tjetër... Po, që ka qenë personal, do me thënë. Po, edhe unë, kush ka qenë personal, ja kam këthyre. Dhe përgjësia kush ka qenë WhatsApp, do me thënë edhe se mesajët së mvishim, se isha jashtë. Po, pjesën tjetër, do me thënë nuk... Mesajët kur je jashtë vind, zvind thirrjet. Jo, i kam blu se s'kam roaming, unë farë. A, oke, mirë. Se jam këshuf, e fikë komplet dhe... Unë e di që edhe pa roaming vind. Jo, pra po... Trust me... Hajmë ose numër me kontrat, jam këshuf, nuk punën. E cila pas nesër i hypi sërish avionet, jo nesër. Nesër, dhe nuk ka rëndësi kjo, por rëndësi ka që shdo që tjetë mirë. Di që farë, se... Nuk të thashtë në qikë ty, po problemi është Dru, dru, dru. Dhe më thënë, e ke prasur të amën popët me jetojnë politikën që si pas kulturës vetë duhet të kënë dhe kjo e një të gjë. Po që të bëjmë, ne jetojmë të vënd dhe i lutëm i Zotit që gjatë vitit 2019, kështu, edhe neve në një avion në i charter, edhe shkojmë ati ku e kemi miritën. Tikim thua? Valaj. Edhe këtë vit bëjmë pra. Se a vlenë pra. Këtë vit shtrojmë rrugën, edhe vitin që vjen t'jemi diku tjetër. Këtë vit deri në verë motra, por rrim. Pasaj nuk rrjet ma. Nuk rrjet ma. Nuk e di se si e ka festuar. Do me thënë, onë ndryshoni ju, o neve do ikim. Ju nuk do ndryshoni, së bëhet fjallë do ikime. Nuk e di se si e ka kaluar aji. Brëmin e ndrimit të vite. O, shumë bukur ka kalu. Aji, i cili është kësulkuqe, hirushe dhe borbarda e emisionit tonë. Aji, burri imi vogël që më uron gjithmon të kem një fat të mirë. Pra më uron një burr tjetër. A vërsi se është burri im. Aji, ëndrat e së cilës... Zogu. Ajde, zogë, ajde. Është bërë si puna blitë. A mërë zogë, mërë zogë. Hajde lujtë qyrek, o mori qyrek, mori shok, aman, aman, ju more vlazënije, ku i more vlazënije. O zogë, je bosi puna blitës. Edhe të dy vale jetë burre gru, të dy në këkim të fatit, edhe duke në hedhër bolsat lek 50 e 100. Yes, yes, of course. Zoga!
Ku je oburri i ëndrave të mia? Si jet? Ku je o burri i ëndrave të mia? Jam. Kshu e kam dashur gjithmonë një burr. E kam dashur që të muroj fat me një burr tjetër. Në rrugë vdekësha, a je burri i Dajanës, mos është pesi burri i Dajanës. Ne të dy presupozojmë të jemi burrat e tu, motra. Burrat... Unë jo. Edhe ti. Ja, zonë. Vdekësha. Më mirë dy sa asë një ka thënë... Ja, Fjolla Morina, Fjolla Morina, më mirë dy sa asë një. A, së dhe. Jo, dy gjënë zonë. Ti si Fjolla jonë. Ti je si ai qingji urtë që fifë herë andej, herë këtej. Unë apo besi? Pra, jo. Ti shpirti, se ti mërzitesh je si puna ime. Ti një natyrë eksploruse. Qaj po thua ti që unë kam njësi me bërgjezë? Jo, ti natyrë eksploruse. Pra, i gjokë të Dajanë, ti mërzitesh për shumë, ti je si ato bejbat e vegjën. Qa të me dhe një jo të ty që unë baj dy? Zogu dha, se ti një natyrë eksploruse, thot. Prit, prit. Shpirti. O, Zogë, e ti ti si je? Ti je si ajo bleta që shko lullem lullet, sa me i bur me i gru. O, Dajan, ti shpirtim, jesi ato fëmijët e vigjël kapriqoz, që herë thithin njërin cicë, pasaj shkojnë ke tjetra. Është e vërtet. Kapriqoz. Dëgjo, zemrën. Më mërzit e njëjta cicë. Dëgjo, përshëndesim nga zemra. Vetëm greni pak zërë në lutem, se fëllë dëgjo pak shidohë. Marin, greni më babi në jërme, se ka ditë lindjen. Ka ditë lindjen greni. Një super përshëndetje për babajnë e Zogut. Geni, ne të urojmë gjithë mirat e kësaj bote. Ti ke shumë se drejtë kur i thua që çuni që i kanë gjaga raca e gruzja, se pisha ka. Të urojmë më të mirat, shëndet dhe jetë fat fëmijëve, gjithë shka, për një zotëri si puna e jote, që je vërtet shumë i vyrë për ne, se je babi Zogë. E pa që me je. Mirë, Zoga. Tja vendosim një qyçek babit, ore. Pa tjetër, ditë qka ritmike, juri plis. Pra, është kërcimi parë për 2019-ën, duha ditë qka shumë ritmike. Dhe me që ka ardhur 2019-a, o Zogë, ti duhet shpallës sot njoftimin shumë të rëndësishëm për vetën të ndër. Pra, Zogu nga sot, përvej se burri Dajanës nuk është burri askujt. Është single. Kështu që është single. U dhe Dajana jemi single. Welcome to the club. Bravo, Zogu. Bravo, Zogu. Hermes, Nikaj, Dajana, Shabani, jemi single të dy burre grup. Po. Jemi në kërkim. O grup, i shala me noj, bost i shala. O, Zogu i madhë. O, Zogu, për mua mos ishëm i sigur. O nusja ime, ishala o Alban, shpirti mirë mëgjesi, nusja ime me një fatë mirë. Falemderit! Ishala, ma boni që i follow grun, ma boni follow Dajana Shabani, mos haroni dhe burin e vogël Hermes Nikaj. Pra, boni që i gnusën ti me një. Vendosim pak që qeku në regjia, për ta nisur në barë këtë vit. Nga sot dhe tutje Instagramin të duhet ta menagjoj Dajana, që ti të kesh të rikuperosht të gjitha aparat që u humbe në lidhjën e shkuar. Tos ke gjegja në bit e një nane. Janë në equr dhe kufitë? Do iqen. Do iqen? Në Kosovë duhet jetë... Sojqen prap? Kosovë duhet iqet ajo Dogana, kam përshtypjen. Po pra, ajo, pa. Që t'i shkallon një tra. Jemi bit e Shqipes, e dashur nusja ime. Do t'a kështë, po pra, po. Je pak nga të gjitha, do me të në. Por që jemi një, tos ke geg, verjor, malsor, jugor, jam bit minën e bit e Shqipes, Shqiptar të Kosovës dhe Shqipërisë të Macedonit. Po pra, hajde dy më qytsek, hajde mblidhemi, hajde dalim valë. O Zogë. Pa. E mje. Kështu. Si kështu, këve dyrë. Do vi shikë si përse jo kam... Jo, s'ke... Në me se s'ka... Ku ka... Pa s'ka problem se kina ko. O Zogë, si e poti atë mua betin e kohës. O Zogë, qarë të thot qyçek? Nuk e ti nuk është të këmio. Qyçek, shpirti, hajde mblidhemi katër. Unë, ti, Besi, Klaudia, Lusi, hajde dalim valle ku vendojmë. A kupton, ha me pim. Vjen nga shqiptarë të Kosovës, hajde... Kam përshty Besi nga fjalla qyqe, që vje dhe fjalla qyqek dhe jo qyqek se nuk e thonë do të që. Unë do të pyes halën e cida ka kërcyër në Kosovë këto vale, aktualisht ndodhet në Shqipëri me të mija të saj. Ela hala suarekëme? Është duke punu me një lokal nate këtu 15.000 lek nata nga Kodër Kamza. Ati e punon.
5 sa më ditë mi leke kam. E përshëndesim gjithë zonën Kotërkanës, nuk asi që të keqe po. Ati e punon halla, kjo zonjë 20 vjeçare, nën e 3 fëmijëve. Pra, prej 20 vitesh u shtron... Po boj dhe nën jam tani, mos e thuaj, kështu si ku qa ka bërë. Prej 20 vitesh u shtron këta aktivitet në përklape muzikën. Prej 20 vitesh? E? Po. Prej 20 vitesh? Po, është nga të para ta jo shpiti. Pra, u rrite, u poqe, po ngele. I thash unë fillim kure njofë tarë më besi, i thash, o halë, e pse të thëmë këshu, dy gjotha halën të atë, tha kjo. Nga që kam qenë me e madhja në moshë, se dita gotat e vogla dhe kësaj halë, halë, atë u tonë. Si grupë më superlativa, është e meqme. Po pra, ka që me e madhja në moshë edhe i kanë gëjle emri halë. E, a kuptonë, dikush e ka teze, dikush e ka halë, dikush e ka këshu. Pra, këtë janë emra artë, janë pseudonime, janë nickname. Yes. Nickname, shumë bu. Po ti se ke nickname? Cardi B. Ti se ke nickname-in më? Zoga, pra. U zogu, po. Oshë ftot në faktu për jashtë, zyrtarisht një ftoj ardjen e dimri, që është e vërteta. Po, jo, desha të po vi monte. Ja, ullur temperaturat, shi nuk do të kemi sot në faktu, që është e vërteta. Nuk do të kemi sot shi, jo? Vetëm se është shumë fu, do të qeshim gjupa të trasha, pelush e shpirti, qyrk, që të nëmbajnë shumë grot, shumë dhe një zgjidhje tjetër në këta ditë, këto të ashtë për qafojnë. Me zgjidhje prez biboro, zog, nuk e ti pse ka marrë me qefë. Unë e ka me shumë qefë. Ta bëjmë qik puqi puqi, dashuri, për t'i nëzirë këto helme të këqia të trupit, në fakt si pas seksologve. Si pas seksologve, njeri u qetsohet momentin kur a i do me thënë, është në krevat, po, baby, ma të të do flasim për më tepër, gjatë të gjëne do të kemi dhe një seksologe të ftuar në ditët në vijim. Një sekund se mutoj tani, vetëm një minut. Pra, ti po shpjegoje që të kryesh marrëdhënie intime, e thënë pak më mirë dhe e moderuar për mëngjesin, ku ora shënon 8:14 minuta, përshëndetje jemi live në ditë e re Ora News, ti po thua që të kryesh marrëdhënie intime, nxjerr helmet e këqija, dhe shumë shpejt do kemi një seksologe. Dëgjo zemrën tate. Këtë të seksologes kush e vendosi zemrën? Dëgjo motra, të kryesh marrëdhënie. Po këtë e the mund mi nga mendja ime, po thuj po mirë. A ko më mësove, o gru! Po ku ka seksolog më të madhë se sa ty? Po nuk mësove me mua akoma? Of foundation, of grupi gatshëm, jo vetëm, një tampona dhe më gjërë. Unë jam si shpi. Më vjejë shumë keqë, trileqe. Zatusit dhe gropës avdis e vdis. Shakaj. Trileqe në mësum nga ju. Qmimet nga i ullët ju. O, e. Shkojmë të Ulton Exchange. Ajde, ajde. Merë nga i qik me neko, zogë. Se e keni ullë të shmimin e keni popio vitor. Zogë, ajde, qik si për, ajde, ajde. Ajde, tapë mi kafe. Do të njojmë me këmbiva lutorë të mëcuar nga Ulton Exchange më këtë 3 janarë, të shkojmë se si do të këmbehe në këtë fillim viti monedat më të rëndësishme të cilat këmbe në vëndin tonë, dolari amerikan do të blihet me 108 dhe do të shqitet me 108.9 lek, ndërsa euro do të blihet me 123 dhe do të shqitet me 123.8 lek. Franka zviceriane do të blihet me 109.3 dhe do të shqitet me 110.1 lek, ndërsa poundi britanik do të blihet me 135.6 dhe do të shqitet me 137 lek. Po ashtu, dolari kanadez do të blihet me 78.9 dhe do të shqitet me 80.5 lek dhe dolari australian do të blihet me 74.6 dhe do me 75.5 lek. Ne uftojmë të këmbeni para tuaj dhe monedat të tjera nga këto shlezuam në pran pikave të Ulton Exchange. Falenderit Besi, të përshëndesim dhe shihemi për 3 sekonda. Dhe të shkojmë tek informacioni i parë të dashur miq që ka të bëjë pikërisht me teknologjinë. Do të jemi në Kinë. Uniforma dhe veshje me GPS pikërisht për nxënësit të cilët duan që të lënë orët e mësimit. Këto uniforma janë të pajisura pra ashtu siç thash pak më lart me GPS dhe mundsojnë kështu pengimin e largimit të nxënësve nga orët e mësimit. Një nga atraksionet më të preferuara turistike të Maltës, një hark natyror i njohur si Dritarja Azhure, u dëmtua nga një stuhim masive vitin e kaluar, por një arkitekt rus zotohet të kthejë pikën në ishull duke rindërtuar atë në metal me shkëlqim. Hyej në rekord, 31 antarë të stafit mjekësor kanë sjellë në jetë, 32 foshnje, ndërto edhe binjak. Ndërko që bëhet gati lista për 15 antarët e stafit 2019, ka gëzim pa funde dhe fest.
Ndërkohë që po ndiqnim tre informacione, në fakt më kapi e qeshura me veten time. Sepse ato uniformat me GPS që mund të përdoren në Kinë për nxënësit, për mos lënien e orës, këtu burrat ja veshin grave. Edhe gratë ja veshin burrave. Edhe gratë, po, për xhelozinë që kemi këtu, ja veshin grave sinqerisht. Nëse detaj. Ndërkohë që qelin me shijo. Ndërkohë që ne ishim informacionet, po shijojmë një super kafe të Lavacës, të dashëmiq, të cilën e falenderojmë pafund që është pjesë e ditëre. Kemi zgjedhur opsionin macchiato. Megjithatë e keni në të gjitha opsionet ekspres, ekspres i gjatë, latte macchiato, latte kafe, të gjitha këto cappuccino, zgjohuni mirë me një kafe të mirë, siç është Lavaca me shije dhe aromë të pakrahasueshme. Po e përzija diku këtë kafen me një person. S'mbaj mend as personin as vendin, betohem për gjithçka. Tregon që ka qenë fare i parëndësishëm, më tha, mos e përzisin emision. Këtë e mbaj mend. Se përzija pak gjatë. Okay. Edhe në emision të arri një orë, tha. Po sot në se mbajma. Okay, mirë që ta shijoj pak dhe zogë za kafe në ti. Sërish bashkë të dashëm miq, në orën që shënon 8:32 minuta, me njëherë do të shkojmë të këzoga qajmë halet, 5.000 lek ora në 069-600-709. Regjia do të afishojë edhe në ekran. Shkojmë. Ku je, gruje, ku je? Jam këtu, jam atje. Ku je, ke shpirti? Apo ke puna? Tek burim, tek puna. Përshëndetje dhe njërë të gjithëve, përshëndetje, jemi në rubrikën time që me zore prisnit miliona mesaje në Instagramin tim. Dje jam njoftuar fakt nga stafi im për gjitha audiencë, gjitha shikushmëri shumë të madhe, me zore kini pritur, jeni shumë faleminderit nga zemra. Këtë janë fjalë klishe, po unë nuk mund të rija dot pa e thënë, se zemra është shumë plot, kur shof që ka kaq shumë njerëz që më duan. Faleminderit nga zemra, shumë. O zog, mos më rikë shumë me këto durët shu, se di qa më kujton? Ha, ha. Para një tre ditve, një dy tajlandeze. Ha. Ha, oke. Mirë. Arova do da të regoj një histori do qeshesh me lo. 069-600-700. O Dajan, si që thoshte motra, një minutë, se di qka për ty. Do të mbledhin para me lopat, presje. Këto janë tre shenjat që do pasurohen gjatë 2019. Jo, është dem, akrep, virgjëresh. Po, pra, ja ku e kam unë këtu, ja vdekësha. E di, është viti jo, në është viti demit i virgjëresh. Do mbledhësh para me lopat, mund të ndryshosh zhëvënd gruje. E di, sa po kam njësur ti mbledh. Problemi është që duhet me zhëvëndësu pak lopatër me një pjesë më të madhe që të zëmë shumë. Eltoni kam bërritur i pari, thot, pas me dvjetërën për para me të renë, gjithshka në këtë vit që po vjenë, që ofte lundur për ju dhe familjen tuaj. Gëzuar, thot, falemderit dhe Endri, cili na uronë sërish, gëzuar vitin e ri. Mirë, dhe vazhdonë, sërish, jemi me gjithë respekte, gjafë ndreu nga krasta e martaneshit, dhe të lutëm, thot, pranoj urimet e mija se janë shumë sinqerta, si gjithmon, pa tjetër. Falemderit. Mirë më gjesë, po e të gjojë me shumë vëmëndje para shikimin e horoskopit si pas Jorgos, po thot, today, Jorgo Pano, nuk e ka Pano, se na kujtove Greqin, po e ka Jorgo Pula, Pula, me firë me bulë. Po Jorgo Pula, ka shpejnë ti. O Jorgo, njësh, ku je, mirë. Dhe kisha thot, dhe më duket shumë i sakt, një pyeti kisha për tek vetja ime, janë shenja gjinjakve. Si thot është shumë i sakt, falemderit. Lindur me kajsh, dite martë, 6 mëngjesit, mund më thoni shenjë në ashendente, këte kemi bërë me dy persona pak mërë parë, nuk mund të apëjmë do të, sepse jemi me kohën shumë kejsh dhe nuk mund të apëjmë më do të gjithmonë. Jemi të qemë halë, do me thënë, kjo është ide. Jurën nga zemra gëzuar vitin 2019, fatë, mbarësin, familje tuaj, Arseni, faleminderit, po... Okej, po... E lexova mesazhin, është marrë me mua në 179, të gëzuar, edhe sot ke dalë në punë, edhe po, ma qanë halin shumë, shkojmë. Yllë i mirë më qesë, gëzuar, vitë në rishëndet e gëzim, fëmijët ku do që ndodhen pa që shëndet dhe fatë,
Medine, faleminderit. Po tani shkojmë dhe fokusohemi pak tek halli juaj që keni se malat zogun. Tu prit. Po pres. Zhapik thot, mirëmëngjes dhe gëzuar. Mirëmëngjes. Oh, që ka po zhapik. Gëzuar, gëzuar për shumë vjet, qoftë një vit i mbar, mot më mirë inshallah. Ina Klein, faleminderit për urimet e dashur të kemi zemër. Ina faleminderit, po se ka çuar në Instagram. Edhe Ardi Malsorin e duam fort, shkojmë. Hyet e ora njëzit, urime 2019, një vitin barë plot sukses dhe rekorde audiences, sa më shumë flux pune për ty o zogu, thot. Falemderit, falemderit. Dejana, në 2019 në qofsh kjo që je, më e mira ekranit, falemderit shumë. Falemderit. Fot, flet edhe për vajzën time. Bes, sa më shumë të qeshësh, pasi e meriton një super djal. Zogu, me shumë flux pune dhe euron, ma thyemi 120, sepse ka pasur shumë ullje. Ta një o zogu, thot. 62.000 lek janë, asë gjatë. Në 2019, a do të arroj do të atë fiksimin se nuk e kuptojnë që une dua dhe a shkom bricjapi me gafore? Jo! Bricjapi me gafore? Nuk shkom fare. Po, nuk, si, sa kur nuk shkom dashi me gafore në zogu, se në e shpife. Ha? Ha, shumë dhe. Ja! E di unë. Ashtu e di që ti, po gele trok. Shiko, ka fore a shko me Damin, me Vigjeri, shko me shenja toke. Gjele trok ngele. Shko me, ajde, da, jana, di, oh! Fiksi puna asaj, mas i maroj, puna e hodhe të plerat. Të recycle bin. Dhe gjosh shpirti, unë dhe Dajana, ne dhe Dajana kemi një tip që kur mërë zitemi i flakim gjërat, të kuptan. Ne vipat. E kemi vërre. Jo, Dajana e ka tipin këshu. Që? Unë nuk mërë zitem nëse sho ishte dashurin ti me një tjetër. Qa bën? Se unë lodrat e përdorura u afal njerëzve në nevoj. A, shtë dhe. Ua, je shumë një shvdekshë. Po, pra, po ti nuk e këshu. Jam edhe unë jam bës si Dajana, ta shvdekshë. Ne të dyja jemi njimi, jam i zënthem, nuk kam kohë, më rezervoni. E di qa kësha friku në zogë? Bravo, bravo, bravo. Qa do të ndodhë ty e ka ndodha historia që kam thënë unë, që në një nga shoqe e tua... Dëgjoj se është duke si çfarë shoh, se kuptoj je. Do të tregoj pastaj. Ma çon në WhatsApp. Ha sa kena pastaj. Ma çon në WhatsApp. O zogu do përqendrohesh në punë apo ta hedha të çallmën të kokës? Okej, jam ke punë. I'm sorry. E do të di çik ato syzet me gurë. Ej, po zhvit i ri më tolero sot se ç'u bën ani. Sot një herë, çaj e sot Liliana, Tatiana, Manjana. Manjana. Sot? Solo escucha, çaj e sot. Sot jam, pritaj si jam. Sot je solo escucha. Sot do më qeka, se më kujton të qka tjetë. E mi, mi. Për shëndetje, y e gëzuar, Dajana dhe Besi jeni nona. Lipur u shkëlqenë si gjithmonë. Faleminderit. Me mua e kja, po me zonë e. Jo, jo, me mua. Zog, ik për bashkë, më diqo mu se ke kotirë. Osa i fjeraku, nuk e ka me fjeraku. For një është kur naci keq. Shko, shko. Mirë më në gjesot, gëzuar ju uroj një vica më të mbarë, hap një letër zogu, si do më shkoj dita sot në punë. Dita sot dhe muaj do tjetë përgjithsisht imba. Ripi, qa ishte ke fshisa për kore? Se mzuri lemza me vërte, do gëzohesh vlaj, me këto dyshin e rrugës gjithjes, me këto dy sheku në nëzëtë. Kanë bëritur shqiptarë të Italisë, gëzuar thot nga Udine në Itali, është pak më lartë, falemderit shqiptarë të atje ju përshëndesim. Falemderit. Mi më gjesë një vitë mbarë qoftë për ju dhe mbarë si të keni gjithmonë, ju puthim shumë, unë dhe kunata ime. Falemderit. Jam Qimi, ju përshëndes, ju uroj vit të mbarë dhe të paloshëm për ju, të trethuaj zogu, si do më shkoj ky vit mua, Qimi. Qimi nga Gjilazi, do Qimi nga gjeni top tok atje, pa. Po, Qimi. Për Qimi në shumë special, jo top tok, e dua direkt shpiti ki që dua. Po, pra dua një dhe unë atje dua. O, nuk e të fare plajin këtu, me madhuru, sinqerisht nuk shkoj. Do të bëjmë Turqi e ta ime, e, do të bëjmë Turqi shpirti. Qa Turqi e mëse, Turqin se kam qef, e kam shkuar për vajzën edhe vjetë. Shumë jo Europian për neja, kupto. Ti je për Hollandë, ti je për Amsterdam, më shok. Ta, ma, më një jam për... Ti je për vitrinë, direkt gati. Zogu e dhe u mërzit, erdi një boshnjak, mëftoj mua për shisha, zogu ja bëtë do vion me ty. O shok i thash. Si ka fare, nuk mla. Nuk e lash, ka qënë me mua gjithë kohë. Do vidhe unë, do vidhe unë i thash ati të mfali, i thash se kam i qikë fmin që po më qikë. Qo e zogu në gjiro dhe në land të knashe të herë, dhe ta shikoj që a shkipa. I thash unë qa po thot kjo, i thash unë. A do japësh një letër Qimit. Për Qimin shumë special, ka rënë gjasht ta kuqe. Pra viti 2019 do tjetë me rrug për ty Qimo, me këtë rrug. Pra gjashta interpretojt rrug dhe rrug zgjidhje. Që do të thotë, 2019 do tjetë një vit i mbarë dhe vit i sulmit për të qenë. Kje këtu poshtë? Mos ullë. Ska gjemi letullet se festë është.
data 3 janar. Mirë mëngjes, Dajan, gëzuar një vitën parë, ju thuaj zog, thuaj zogut hap, thuroj zogut hap një letër. Kam rrug jashtë shtetit nga Kuçova. Nga Kuçova. Dëgjoj motra. Për momentin u rrug nuk të shof shpirtin. Motra i thot burrit, ky po ha. Pas pranverës. Mos e vini re se data 3 është. Do zoti më. Sa kam qeshur. Mirë. Ela nga Fieri thot më mëngjes ju e ju uroj gëzuar dhe një vit të mbar për ju dhe për bukuroshën tënde Marlenën, vetëm shëndet dhe jetë. E të jetë lumtur prante ju për shafa. Ela nga Fieri, mua, në fakt duhet bëjmë një përshëndetje për Fierin i cili është qyteti numër 1 ku kemi rekord audiencë. Faleminderit vërtet nga zemra, shkoj. Fier, Ballash, Vlor, kemi shumë audiencë. Mirëmëngjes dhe një vit të mbar të keni Dajana, le të hap zoku një letër për familjen time. Ju përshëndes Klea nga Korça. Patjetër. Për Klea nga Korça është kjo letër. O moj korçare. Ti je nuri bukuris shqiptare, nuk thonë kot korçare, o hiç fare, sa shumë kënduam këngën me kitare. Ti, o moj korçare. Jam super ylli bukuris shqiptare. Ti besi do... Je super ylli rrugës dursit zogu. Zogu ti e ai që bën nomin, shko sa lokal, lokal gjithë notën piqyl, o zogu ti. Besi që janë femra jashtë Tirone nuk hita. Ja, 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 besi, ja, besi. Naza. Besi. Vija e parë e verdhë. E, kishin gjithë si ty e e parë, lak. Mirë, qa shenjë shkon kaprolli, jo qa shenjë shkon me kaprollin, pyeti një erë, zo. Me kaprolli, shpirti, me kaprollin shkon sorkadhja. Jo, a, ma zëzna bërë. Shkon qiftja. Me kaprollin shkon sorkadhja. Bra, bra. Jam një shqipu. Shiko pak, shenja të horoskopit, mi ka njësë një... Një... Do t'i them të hënën, po, po, pa me akt. Një... si tip metroseksual i di, më ndjek mua në Instagram, edhe është një homoseksual me shumë botë e tjere tjere. Dhe më tha, Dajan, e di tha, që pas ka qënë tha, 13 shenja horoskopin, ndërto edhe gjarpri, në kohët e lashta pas kanë qënë 13 shenja, ku ndërto edhe gjarpri. Tha në diri, që po, që o dhe kukëllën vend vetës, si se ra atërë. Unë, kisha 30 gusht, se ishte fillon dhe 7 gushtit, deri me 16 shtator, ishte Luani. Dhe unë i bje me gjarprin të isha Luani. Po unë qaj bje t'isha? Duhet ta shofë se ma ka njësur aji. Vanisa thot, o ju e gëzuar jeni më të mirët dhe gëzuar, pyet e pak zogën si do t'jetë ky vit për ujorin. Ujori nuk është se ka rënë nga fundi në fakt që është e vërteta. Si pa, unë e kam ndjekur vetë personalisht. Jepi zoga se sinqerisht kam 150 mesazhe të tjera. Nuk do të ashu shumë, por do të ketë fakt në bërjen e legve. Ma përkëti pak pjesën nuk do të ashtu shumë. Në dashni ujori nuk do të ketë shumë fakt më tra. Për shëndetit e qëtë një vitin bardhe i bukur për ju, da janë pyth një qik zogun, ato iki këtë muaj, thotëmi 012. Nuk ikë. Urime dhe gëzuar 2019, Dajana put ma zogun se qenë ka bërë shumë seks. Në vërtesh, mësë më përqenë vetja, janë bërë i mirë shumë? Duke telefonuar tani, jo, duke shkruar. Duke të vetja koti. O zog, edhe njerë, ti thua është mund të kesh shok zogun në këto momente, duke të shkruar mesaj në 069. 600-700. Bravo. Jam Najqa nga Pogradeci, jam shenja Virgjereshës, ma shif pak fatin, një përshëndes të trive, po ty në veçatime. Virgjeresha, o motra, do jetë... Po jo shenja të horoskopit, jo. Pa mimi ta sqaroj të... Gabrieli ishte nga Udine Italis, Gabriel. O për Gabrielin, aman, aman, o sante, ku va, zhdova, për Gabrielin, disponova. E o zok trash e zërin këno me zok trash, me zok trash. Si ta kënë? Bëjë që kësi burë. Që kënë ke pa të bërë? Quni ima është 25 gush, fashe një horoskopit është Virgjeresh. Virgjeresh është. Je si muaj dashur, je Virgjeresha. Jemi në Greqi. Mirëm gjithë Dajana e një superiu. Falemderit, thua e zogut hap një letër. A do jem jashtë, se kam 5 vite dhe nuk bëhet gjyqi. Canja, canja në patër. Nga patra e Greqis. Do t'jemi pas pak në Gjermani. Pa tjetër, pa tjetër. Mos u mërzit o t'i vlajim. Cane të përqafojmë fort. E përqafoj shumë. Dhe është dhe një numër që është deficient komplet. Jo, sinqerisht është deficient. 069, 96, 92, 908. Unë nuk jam shoqja e Joanës. O deficient. Nuk njo njeri me emrin Joana. Dhe me thë futet të ka i truri ytë që ndoshta se ke fare.
nuk njohë njeri me Joanën. Falemderit për mirë kuptimin, shkojmë tek mesazhi i radhës. Gëzuar vitin e ri 2019, urime stafit i thua i zogut, a kam rrugë për Angli? A ka rrugë për Angli? Po shpirti, dhe rruga do tjetë veti dytë thot, me avion e keni rrugën, jo me kamion, me avion e keni këtë rrugë. Pra do ikin si njerëzit. Do ikin si njerëzit, do t'hiki mirë, e ndimoni madhi zoti që fshatali. Po, do ikin Angli, unë, do iki a isë, do iki unë? Do ikim të dy në motra. Po, ti pa ti. Ne do ikim Dubaj, ku do ike shpa muati, harove kontratën, 5 vjeqaret e rruga dursit ke prokuroria shpirti. Unë me zi kam firmoz me barkun të goja pas kam për kontrat me ty. Ua, po se mba në mund, unë e kam e fakte. Pas kam qënë e dejur për herë të dejur. Te prokuroria të rruga dursit ka firmoz kontratën 5 vjeqaret që jemi paket. Ku të shkoj ajo, do shkoj dhe unë, në regull. A, kuptom ti tani? Ja, ja, kuptoj, kuptoj. Që m'ka gjithë Delaja. Unë i besoj zogu për ato që thotë. Jemi paket. Mirë m'gjez një vitën parë për ju, thua i zogut përshëndesi në nëntime. Pa tjetër, o nëntë përshëndes, mos u mërzit në ne. Je më e lumë të rambot, atë kam falë në i lekë fmitë më i nënë. Ana, thot, mirë m'gjez ju e gëzuar festa, do lutë më hap një rritërsit. Mirë, binjakët nuk arën shumë keq, ti shpirti him. Do të kitë rrugë në fakt për gjithësisht këj vit për binjakët. Si do tjetë viti për Olën? Për Olën si shpirt, me një njohje të re. Shpirt. Me një njohje të re. 002 thot mirë mëngjes juje Dejana, thua e zogut më hapi një letër, si të me eci viti 2019, ju putë gëzuar të gjithëve. Si do jetë 2019-a, me shumë lekë dhjeta kuqe lekut. Elbasani falemderit. Pëtëshin dush. Gëzuar një vitin barin e të mrekulueshëm, falemderit. Falemderit. Shkojmë, të do merem gjëri gjatë pak më vonë. Falemderit. Nini, Nini në Gjermani, thot, për shëndeti jeni super që të tre të lutëm zogu. Pa tjetër. Oke. Pa tjetër. Jeni super që të tre të lutëm zogu, do në hapësh një letër, si do më shkoj 2019 në Gjermani, ju përqafoj, Nini. 2019 në Gjermani, o vaj, e mendon pak veten të mërzitur, ky vit që sa po lam pas nuk të ka shkuar mirë, por vit i ri ka hyrë me mbarësi për ty. Ka hyrë mirë, mirë, dhe ashtu do të shkoj të japun me garanci. Shkojmë. Mi më njëzë, yje e jurë një vitën parë për shëndes gocën ti me Andrën. Dajanë, thua i zogët më hapi një letër për gocën. Pa tjetër. Andra, shumë e mërë. Shumë e vogël, që do ja hapës letra? Kuj ditë se hashmë? Për Andrën, me pesën e kuqe, plotësim dëshire i karën. Po. Mi më gjithë Dejani, e shumë ju falemderit shumë, gëzuar një vitën parë për ju dhe gjithë stafin, Ledion Hoxha nga Fieri. Jo, këtë se pysim do të, Ledion, Ledion. Shkoj, mi më gjithë dhe gëzuar vitin 2019. Gëzuar qofshit, dhe ju për shumë vjetë. Oke. Po pra po. Shkoj, mi më gjithë gëzuar 2019 në vitin parë, i thua i zogu të hapi një letër për 2019. Hapi e një më zogë shikoja si e do këtë. Me pesën e kuqe, plotësim dëshire, do gëzohet. Urdhërani. Pra gjithë pesa i ka rënë. Pesën e kuqe. Urdhërani e letët i përzina, po... Po, mi, vdekësha se e përzina. Po, mi, thunin tjetre, po... Vetë mune haj. Vetë mune haj. Qa keti, pëse e preke? Po, që shke po mi po më. Po më. Duhet. E, po, më. Ga të rodha tekstin, mos ma vejre. Po më, më, më. Êshtë më për ty. Po më, po mi. Êshtë më për... E, po, digjo, gjdo gjë bëndë vetës. Eri Drauliku. Jo, jo, pra, përsh, blokime të më tesh. Mim, përsh, blokime të më tesh. Po, zemrushe, dua të shof, zemrushe me këjke, me zogë, me mua. Dua të shof për shenjën e akrepi. Shenja do t'i japë të hënën, shpirti. Se këtu sëmbajmë do të akrepi, sëmbajmë do. Se shpirti im. Se ashtu e ka... Se këshu e kam punën këto ko. Ajti shala, në mos qoftë usa joftë. Pasa javës tjetër do vimi një shenjë tjetër. Në mos qoftë usa joftë o gru. Mirë, jam Olsa nga Pogradeci, se pare ju uroj një vitën parë. A, më falë. Kam e shifja. Po zemë rritën. Në mos qoftë
U sa joft gruje. O zoga bëj shaka, vazhdo. O zoga shifi akrepi më hapa vjetër. Akrepi si shpirt ka rënë pak i mërzitur për sa e përket lidhjes intime, jetës intime. Ja ke futko. Jam Olsa nga Pogradeci, së pari ju uroj një vit të mbarjen e shumë të mirë të tre, sidomos ti. Thuaj zogut si do të jetë ky vit për mua. Olsa, faleminderit zemër. Gëzuar. Hajde zog. Ky vit për ty do të jetë me Ky vit për ty do të jetë i fortë për sa i përket në shkrimit të një dokumenti, marrjes të një prone, pasurie, yes. Do gëzoheni shumë familjarisht sot një tok. Mirëmëngjes, ju uroj gëzuar festa të treve, i thuaj zogut hapi një letër për vajzën time ëmblën. Vajza si shpirt ka rënë të hëngër, të pi gjëna të mira. Çka ka kjo si dash? Mirëmëngjes dhe urime për emisionin, i thuaj zogut më hapi një letër, thot numri 039. Patjetër, një letër për 039-tën. Me këtë katrën e kuqe, që do të thot, në shtëpi do të gëzoheni. Keni një hajërsile, një gjë shumë të bukur. Dhe ju bie me shumë bukur, do mblidheni, do vinë njerëz nga jashtëti, do cakroni gotat, më mirë s'ka ku të shkoj. Cakroni gotat, okay. Nga Elbasani shkruajnë: O Dejan, faleminderit shumë për komplimentet. Të lutem thuaj zogut, më hapi një letër si do na shkoj ky vit, a do të kemi ndonjë lidhje të re? Respekte. Lidhje të re nuk ke, me të vjetrat do rrotullohesh. Prapë rikthehet një lidhje vjetër për ty, vllai, motraça je gjini, nuk ta përcaktoj dota e papërcaktuar, nuk mund të them çha je. Por diçka. Rom, më fal. Romi nga Bil, më fal. S'ka gjë, mund të vazhdoni, ti ta merr nga goja shpirta. Aha, ja ti lexoj shpejt spekto zog se do të pyes për diçka. Më i shkapi më i shpejt. Kom të shpejt a faqe bardhë. Jo, kësa i ladhe është goja shpejt faqe bardhë. Ta mamë. Ajde, zogu, ajde. Të shpres një bilet Tiran Ballosh. Jo, jo. Po vemi. Flejmë në inate me Dajanën për qef, kur do ikim? Po, po, në Ballosh do flesh, me Dajanën një herë vetë do shkosh. Vetëm na tregoni sepse... Do të gjoj zemra në Malakastër. Na tregoni sepse fundjavat i kam të mbyllura. Dhe hoteli më i mirë i Malakastër. Deri në Mars jam full me fundjavat, jam shumë i zënë. Ama, ashtë po, po. Ani nga Fieri të përshëndeti Dajana, jeni të papare shpekte, të uaj zokut, hap një letë. Pa tjetër. Me këtë shtatën e kuqe kërën vllai, me realizim plotësim dëshire, një ëndër e jotja bëhet realitet. Pse ke ndier pak të ftohtë shpatullën e kurrizit sikur kanë hedhur ujë? Mos u shqetëso. Këtu më shkrin dhe mesazhe. Përshëndetje, jam Eriona nga Tirana, ju uroj vit të mbar. Thuaj zogut më hap një letër. Po. Ha zog. Hapja një letër Erionës. Por Erionën, o motra, ki pak kujdese, ke pas qik probleme me ciklin këto, ko nuk të qëfë mirë me ciklin menstruale, dashur. Okej, po, shumë e rëndësishme. Ke një mardhënje jo të regullt, jo të qëndrushme, shpirti him, dhe do të bësh një vizit të gjinekologu. Okej. Jam Munir Hoxha nga Sukthi, si të më shkoj puna në Gjermani, ju përshëndes. Mirë puna shpirti, po me shëndetin nuk e mirë të sigur të ka dhim qik gjoksi, barku, bjeri qik vetes më nga mrapa. Po, e kuptoj. Mim që e zvitim barë, hap një letër për mua zogu, ju për shëndesi da o zogë, po plumba shkrinti? Po, po, është e vërtet. Po. Follow me Hermes Nika, ju bën gjithë qka, unë jam universal, unë jam unisex, unë jam unisex, unë jam universal. Po, bravo, ja, sa po e fa vetë. Hap një letër për numri 947 nga Fieri. Edhe shkojmë në Greqi, gjeni nga Greqia. Ma se ka të një pytime në zokë për ty. Qa? A mos do të bëjdo në ty një pytje. Hapi një letër bukuries dhe një letër gjenit në Greqi. Bukurin, falemderit. Bukurin, i moren qatë qunat. Jalla, jalla, por si pata. Greqia me në zogu në ka. 409 Greqia ju tua shumë që të mërë. Bukurin, me lopt e gjata. Pra, një letër gjenit në Greqi dhe një letër bukuries. Një letër për mami gjenin. Bukuri, mi morin qatë. Pra, o Dajan, jalla jalla por si pata, bukuri me felokt e gjata. Po jalla jalla por si rika? Bukuri si rafte, pika ka kënduar me Rita Halini dhe Eli Fara, këngëtarja Marina Farën. O zok, shukja gjenit dhe Greqis, për qa ishi shpet e shpet ka i letër. O, ta hapi një letër për Marina Farën në këto momente, pak e mërzitur e shpirti. O zoga, më falë, me gjithë respekti nuk e njo fare, që që mund të kalojmë pak të gjeni në Greqi, e cila ka argjuar kohën e saj. Për mami gjinit, mami gjinit, kërën me asmo tra, me të haberin e kutrës. Ata lumësha.
Okej, zogë, mbyllim këtu. Dhe bukuries, ja, hape bukuries. Bukuri, moj, bukuri, o tironësja ime, o bukuri, di gjokë të shpirti. Keron... Po, kap një këngë tironëse edhe pse je nga lushnja, zogu, po. Kapi një këngë tironëse, s'ka problem. Harxoje paren, mos ki dertë, nuk vlen një kursimtar. Gjithjetën e jamonëne, se gjo nuk... Po, pojemë një këngë të bukur. Gjithjetën e jamonëne. Ska si qunat e tironë. Kur ti hyp pajtonit, të bëj pepër me orinës. Se është ftohtë akoma, jo për që. Shumë vap është këtu. Jo, është ftohtë, deshe me thëmë. Është vap. E. E më mirë se më kap. Kap muarë pasere. Jemi sërish bashkë në ushëm Jennifer Lopez dhe Pitbull on the floor. Ne do të lidhemi me atë. Se pak minuta kemi. Hajde lurë që qek o mori shiret. Hëmë të ka, si e. Për shëndetje dhe një herë të gjithve, jemi në pjesën e dytë të programit tonë, ku ne si gjithë do të intë, vim ca minuta për të informuar juve. Qa do ham, qa do pim, si jemi zgjua. Shpirti im, di gjo këtu. Në fakt, më tra, sot data 3, të gjithë kanë filluar punë, po kalamajt, bebat, studentët janë akoma në shpi, nuk kanë filluar akoma shpirti, me datën 7 do nisni këto, se duke bërë mua bet me shoferin sot gjatë rrugës. Një rrugë dy punë, e i thashu, nore që ka shumë... Një rrugë dy punë, se qa punë tjetër ke vërë me shumë? Jo, jo, do me thënë që... Lafe mua betë! E dhe i thashu, o filani thashu... O filani thashu, që ka shumë qëtësi, s'pas ka trafik, tha ky... Po kalamajt nuk kanë fillu, tha shkollën akoma. Êshtë e vërtet. Përveç vajzës time që është në një çerdhe private. Janë, ka fillu, mire ke bo qyqa i rahate në rume. Qyqa! Tja, bërë qyqa ti ta me ke nga goja. Qyqa i rahate, gru, ku mbajnë këto gjithë ditën shpio më tra. Qyqa ta ajntin kokën, je maj lumë të rabotës. Vajza ime, ta nise gjithë për kalamajt e veta që thonë po, në gjanë si e rritur, nuk është fëmi që të bezdis. Është shumë fëmi zgjuar, është shumë fëmi i qetë. Është hiperaktive në momentet kur duhet, a kuptoj. Është e urtë. Është e urtë, është e vërtet. Është edhe e bindur. Është edhe shumë sociale si vetëm e bindur që nuk është. Se ka një kokë kështu. I the Marlena mos atë që the mos atë bën goca ime. Mirë ka. Oh. Mirë bë. Shiko, ndonjëherë atë laja rrugës. E shkreta unë. Në ka të pruar në shtëpit tona shpirtim, akoma gjeni detit, në ka të pruar shumë shumë gjëra nga vitiria, akoma vazhdojmë t'i hamë këto i gjëra që është e vërta, deri në javën e partë. Po, pa tjetër. Deri në javën e partë janarit, vazhdojmë t'i hamë këto i gjëra, shpia është plotë. Në kam shtuar 2 kile për 4 ditë. Me ushqime, baklavaja bënd të vetë në partë. Ja, shumë mbëlsirat, nuk kam qatë bëja. Gjellin se kam grëfarës, o si ha shpente dhe ti e di. Po flasë për baklava dhe mos më fëndo. Jo, më vëtëm thjesht kur imaginoj gjella gjëra, po. Baklavaja ka... O pëse, një sekund, një sekund. Mos më asil më në mëndë, se me zi pa e gjë nga provi. Po pëse bën si Europiano, burë, si ku ke linë Paris. Po s'ka linë Europianizmi, jo se Amerikonët e angjelin për Thanksgiving, po pëse bën ashtu. Po pëse unë shpente nuk i hadë, do. Atërë ti e si unë. Po nuk e, dhe nuk i shof dot. Po nuk i shof dot, se i kanë imaginat shumë të keqe. Se imaginojnë therrjen, a kuptoj. Therrjen. Janë ankuar shpirtin. Zoga, çfarë këshillon sot apo hani ato për të vitin e ri? Dëgjo, sa desha ta thosha, qyqja si jemi ne. Dëgjo, prap ta mora. Deri në javën e parë, në fakt, të janarit, akoma ham këto ushqimet motra që kemi. Kemi mishe, kemi gjelë deti, em theta sallata ruse, akoma ka tepruar në çdo familje shqiptare, akoma nuk kam. O zot, ke sallatë ruse në shtëpi? Po, kam edhe një pjatë. Kush e ka bër? E bëri Albina. E si e bëri? E bëri apo e bleu? E pra. Jo, mjetat e bëri vetë, qyqa. Po e ka bërë nasil pak nesër. Ka mund të bërë vetë. Ke bërë ti nasil pak nesër. Pikën truri, zemram. Salata ruse, panxari kuq, janë tradicionalet. Zoga, do të ftoj Dajana për drek ty dhe besin. Do vikur, më të regoshmi që jam shumë i zënë me drekat të lute. Nesër iki, këthejmë të djelën të hënën. Nga hëna, okej, baby. Të në është një pushim se është qlirimi i adheot, këshu që... Ashtu dhe, kanë shtuar në pesh, kanë shtuar në pesh njerëzit në fakt që është e vërteta. Po, po, kemi shtuar të gjithë baklavaja është një nga aksesorët. Jemi rikëthyre në fakt që është e vërteta. Që nga ka marrë në qafë.
baklavana ka marrë në qafë, që është në fakt motracë është e vërtet a këtë vit uan kuqi këto pronarat e këtyre marketeve, këto fermerë që shisë në gjela deti ke rruga, kalo dhe unë shof një zogë, e tha, kjo zogë tha, këto zogë nuk po shiten shumë. Edhe tha shumë gjinaf, se mama, nëse janë ankuar, nuk ka pas shumë, nuk është ndirë shumë. Imagjinoj që me datën një janar, kanë qenë pothuaj se gjitha baret hapur shpirti. Po, është e vërtet. Është shumë e vërtet. Sa më ka bërë për shtypje, gruk. Më tani, a i klith. E ka nga puna, e përreshme, i nga tronë do njerë orare. O nuqe, nuk e ke i denë mëj nuqe, kur jam habitur me datën një. Tani e ka me mëj nuqe. Nuqe, nuse, me përkëdhili. E do puna. Dhe gjithmon, o zok, ti nuk do e besosh, po unë gjithmon kam dashur një burë si ti. O shoqe, ti t'ka ratë e lebingo, moj zemra. Se do thuasht ti? Kam dashur gjithmon një burë që mos më pysi ku shkoj, se e kam shumë bezdi. Të të roj fatë. Normal, në t'kemi lekët pa. Më uroj një fatë tjetër. Kam dashur t'mi palosi ropat pal. Si ja kam bërë shpinë mërbesi dritë për vitri, laje, shplaje, pastrof dekësha. Ja kam bërë zitë. Pastrusja i me Rita, mua. Si ja kam bërë shpinë mërbesi, ja kam bërë banjën zitë. Nuk e rrëdi ato ditë thoshte, zbrit të grue nej, lek të avej nej, s'ke din të... Ja kam bërë banjën zitë, nuk se spina. Unë kam qënë shume zënë duke gatuar për bashkëshortin. Ua, mi ka marrë 50 euro për vitri, muaj. Ato e mori e malit. Edhe mua, ma. Edhe ty. 50 e malit, 50 mua. Se vëzisht e keni, ma. Po. Aja dash, ja kam bërë duratë e viti trion. Ti që ke rjepësër. Ku e ke mëndjen ti? Ku e ke mëndjen? Ke bërë duratë 50 euro. Ashtë e vërtet. Me shaka. Ashtë e vërtet apo shakare? Shaka. O jetë, po qatë të ta jetë. Po që, mi i kërë. Une aprovoj se do puna. Jo, ti mos aprovo, kur është gënjeshtë. Shiko, para se të kalu të kujzitë, qëfar bërë ti me 50 euro shenë që të da Ermalit? Po, vërtet, Ermal mamaj që ka dhuruar zogut 50 euro. Në qoftë falë. 70.000 lek, falemderit. 62 pra thesa, a që kështë të thë? 62. Emi mirë rrëmbullë kosun, për 8.000 lek, punë e madhe, fortas në ullin. Qa bleve ti me ato lek, qa bërë ti me ato? Në fakt, me thënë të vërtetën, kishin varu nja dy gjëra për vete, shpirti, ca gjëra intima, më kupton zemrën tate. Jo furgj dhëmbësh, jo pastë dhëmbësh. Atërë web i lajmi ditës, me 50 euro që i dhajë mali, bleni intimo. Jo sfungjer trupi, jo më fetë thash, jo shampo koke, e hikin dekët më ta. Asi, gjës janë do pjatë. Ozoga, këshëshit makinën? A? A këshëshit makinën? Po. Ka shitur zoga, ka shitur makinën me gjithë shoferit. Por të marrë një foristrat tjetër, kërkoj sponsor, kërkoj një ashtu do flasim. Një ashtu do flasim, oke. Zoga, kush është shenja më me fatë, më me pak fatë? Shenja më me fatë për ditën e sotme, në fakt, është Demi dhe shenja më me pak fatë... I kam kucë prakut pasra, mos shifa shumë. Shenja më me pak fatë për sot do tjetë peshqit, në fakt, që është e vërtetë. Hëmë, një e dy e thua peshqit. Jo, peshku është me më pak. Kja, vëtë kotë më peshku do të stabilizot. Ka ardhur tjetëri me vull me firmë Jorgo Pulla këtu. Po pra, zoti Jorgo, bravo, zoti Jorgo, e kemi ndjeku shumë special parashikim. E ka në YouTube me qëra fjalla, mund të klikojnë. Mund të gjeni edhe në platformën YouTube të dashur, miqë, po mund të kontroloni. E ardhë me jo të shias të kishtetit. Po, sija, ore si e kalove vitë në eri ti me grup në gatë që më biri? Ikim se kemi që më abet bashkë. Edhe 3 minuta, edhe 3. Jo, ikim, thot Lalka. Oke, qa. Ikim. O zok, hajnë e trego këte, hajde. Yes, yes. Hajde.